Gjergj Kastrioti Skënderbeu del në kronika dhe hyn në histori. Disa duan me patjetër ta shfaqin në dialoge post-mortem me themelusit e idesë europiane, siç është rasti me Charlemagne në i libër të 1816. Më të suksesshmit janë të vërtet ata që për ta bërë të dukshëm dhe të përqyeshëm e kthyen nëpërmjet imazhit në ndërmjetësin e një ideje të caktuar dhe të mishëruar të lirisë. Dinjitetin njerëzor dhe e përsis intelektualit të çdo njeriu, të shquar apo anonim, i cili jeton me parimin se nuk është rob i fatit, por mik i virtytit. Portretet e tij në gravur apo piktur që mbajnë gjallë kujtesën e një heroi atipik, qoftë për shekullin e 15, e paraqesin pjesën e tyre dërmuese në petkat e njeriu të urtë dhe ditur, të krahasueshëm për nga paraqitja me Erasmin e Rotterdamit apo me Thomas More-in. Thua se me dorë mos për ta bërë tyrin artistët dhe artizanët europian, publicistët apo romancierët, dojnë ta konsideronin parësisht si njërin prej tyre, si një humanist, një mishri murtësie dhe gjykimit lirë, si një gjymtyr lidhse të shpirtit europian.